Prokuroria e rrethit të Tiranës dërgon për gjykim kërkesën ndaj 5 zyrtarëve të Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Vendor Bashkia Tiranë, përfshi edhe kryeinspektorin Florenc Hoxha, të akuzuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Gjithashtu për gjykim janë dërguar edhe 3 shtetas, të akuzuar për ndërtim të paligjshëm, të cilët kanë ndërtuar pa leje në pronë publike dhe të pashqetësuar nga inspektorët e Inuvit, të marrë të pandehur të cilët nuk kanë vepruar kundër paligjshmërisë, pavarësisht detyrës. Hetimin ndaj kryeinspektorit të Inuv Bashkia Tiranë Florenc Hoxha ka nisur në bazë të 4 kallëzimeve të ndryshme, të ardhura në janar 2013 dhe në periudhën shtator-tetor 2013. Të akuzuarit për veprën penale ndërtimi paligjshëm: Florenc Hoxha, Shkëlzen Hoxha, Sulo Sofia, Irlind Topi, Artan Noka, Avni Laçi, Arben Rushiti, Lavdosh Hasani. Kallëzimi i parë është bërë nga një shtetas i cili ka pretenduar për veprime të kundralishme nga ana e Inuvit Bashkia Tiranë, kundër pronës së tij që ka fituar sipas ligjit. Nga hetimi i këtij rasti rezulton se me urdhër të pandehurit është prishur objekti në emër të kallëzuesit, pavarësisht se kishte një vendim gjykate të formës së prerë që pengonte Inuvin të ndërhynte. Kallëzimi i dytë është bërë nga një shtetas i cili ka pretenduar se pavarësisht disa denoncimeve që ka bërë kallëzuesi pranë Inuvit për një ndërtim pa leje pranë pronës së tij, kjo strukturë nuk ka ndërhyer. Kallëzimi i tretë është dorëzuar nga ana e drejtorisë së policisë së Tiranës, e cila ka administruar të dhënat nga ana e qytetarëve të ndryshëm, të cilët referonin raste të ndërtimeve të paligjshme. Nga hetimi rezulton se për këto raste Inuvi ka bërë konstatime të ndërtimeve pa leje, është vendosur masa administrative gjob dhe është urdhëruar pezullimi. Por pavarësisht këtyre masave administrative, nga hetimi rezulton se kryeinspektori nuk ka marrë asnjë masë për zbatimin e këtyre vendimeve, dhe sipasoj ndërtimet e paligjshme kanë përfunduar dhe janë funksionale. Kallëzimi i katërt është dorëzuar sërish nga një shtetas, i cili pretendon se i shprishur objekti i tij në kundërshtim me ligjin. Nga hetimi ka rezultuar se objekti i ndërtimit nga kallëzuesi është prishur pa një vendim përkatës, ndërkohë që për këtë objekt ndërtuesi kishte aplikuar për legalizim.